kjo është politike apo fetare në mendimin tuaj? Është i vetmi, është i vetmi rënd ku ku ndërthuren aq shumë dhe janë të pandashme. Sigurisht pjesa fetare rëndon. Jo vetëm te pjesa myslimane, Hamasi, por nuk disa sepse vërtetësia rjetë është diçka problematike pra zotëria. Se këtu duaj që ndal, do ndalemi edhe pastaj po te me Tomi. Detajet, por rjetë, pra për vërtetësinë dhe pavërtetësinë dhe ndikimin aq të madh të rjetëve, por un pash një herë azi po dje, pash dhe një të hedhur në rjetë në një spektim që bëri një shkollë në Jeruzalem. Me djem dhe vajza, pra të mosha afërsisht 14-15 vjeç, dhe mbi pyetëshin mbi xhamin, xhamia e madhe, ku është shekullore, por ajo prandaj thash që janë aq të ndërtuara nën xhami muri, disa me ndaj thash që me farë keq ardhje nuk kam patur mundësinë ta vizitoj. Xhamia ngrihet mbi thuajse murin, muri i lotëve. Pra është i besimtarëve, hebrej. Hebrej, po. Po, sipërfaqja sipër është xhamia e myslimanëve, diçka më tutje është të krishterët, dhe pyeteshin fëmijët që cili është qëllimi ynë, pra mësues me sa duket, është në rrjete për fatin e keq, i thoshin dhe thoi fëmijët, pra dje vajza mosha në 3-14 vjeç, që qëllimi është të ndërtojmë tempullin e Solomonit, duke prishur xhamin. Pra ky ushqim, ndoshta pse jo, ndoshta edhe kjo pjesa myslimane për mos pasur ato gabimet tona, po edhe pjesa hebreje, nëse ushqehet nga kjo mosh, sigurisht që do të prodhojë me patjetër dhunë. Me patjetër pastaj në momentin e formacionit ushtarak, i qoftë Hamasi apo edhe në krahun tjetër kemi një shtet tashmë 75 vjeçar, sigurisht që do të përgjigjet këtij terrori me represionin shtetëror.